Përshëndetje mi se dashë, mirë se vini të Dangelli. Shkojna me generalës Hashim Thaçi dhe PDK-ja, se çfarë ka dasht me bo në vitin 1999, PDK-ja në krye me Hashim Thaçin. Këto mas mirëti e tregon Fatos Peci, kështu që shkojna me që me vitin të diskutojnë së bashku. Lufta dhe propaganda kundër meje e ka një synim dhe një cak, për shkak se Mitrovic ballavaçon dy trashëgimi politike. Trashëgimia e PDK-s, e cila ka filluar me ndarjen ose i ka ndihmuar ndarjes në vitin 1999, edhe që ka tentuar të rrumbullaksohet me projektin për ndarjen e Kosovës në lumin e vitin. Wow. A përsheni miq? E tani del PDK-ja ka ftyrë ose deputetët e PDK-s kanë ftyrë me dalë me dhonë moral për Mitrovicën Veriore. Me na dhonë moral për deputet e tyne, me na dhonë moral për Hashim Thaçin. Që Hashim Thaçi është numër 1 shkatrusi i Mitrovicës Veriore. Pse përdojmë këto? Sepse ka dasht me nda, me marrveshje. Ka dasht me ato thikat ai, mori me ato thikat e Albin Kurti që të ke thikat mbi harta. Ja promiq, e vërteta. Se në ditë e ma shumë miq, po dalin të vërtetat. Po shkojna miq, shkojna. 1999. Unë kam pas familjarë që kanë qenë të punësum në spitalin Rajonal të Mitrovicës, që në atë kohë kanë qenë në veri. Edhe në njërën prej mbrëmjeve, kryeministri i qeverisë së përkohshme në atë kohë është fut në spital. Edhe të nesër me në gjithë stafi shqiptar është largu nga spitali për shkak se është deklaruar që ka marrëveshje. A dëgjut me shposh zoti? Ish kryeministri asaj kohe, u në spital nesër i kanë qitë këtë punë. Delin se ju s'keni qalim me këto shqiptarë të kanë fjallën. O i PDK ka e një mëre? A për një gjeni këto fjallë jo? Në sesion të vërteta dilni demantoni. Po në adim tonë që këtu e në të vërtësë në ina dhe këshyra tjera të fjalime, tjera të bime që kanë mojtë për këto fjallë që i përdojtë Faton Peci. Në më thonë që ishën të vërteta. Në më thonë Hashim Thaçi ka bo pazare që mi qitë këtë shqiptar për punë aty dhe mi pënsu shkit. Mjek të doktor Qajnë këtë ata që kanë qenë spitali komplet. Pse ka më marrëveshje? E jo vini e thoni Albin Kurti me Serbin, Albin Kurti ka bo trati, Albin Kurti asociacionit. Ama mi se dashër, me të vërtet, PDK-ja njëshe. Shkojnë amic? Ama njëshe për me rajt, për me mashtru. Edhe nuk punojnë si të shqiptarë në veri të Mitrovicës. Edhe 2018 anë e di shumë mirë. Angazhimin e Hashim Thaçit për ndarjen e Kosovës, unë e kam kuptuar kryekut 2015. Unë e di kur qenë i angazhuar në ceremoninë e rivarrimit të eshnave të Isa Buletinit 2015 ka ardhur në Mi se dashur këta besoj që jeni tonë edhe jo. Se çfarë ka bo, çfarë ka dash me bo, ku ka dash me varros, domethënë eshnat e Isa Buletinit. Në fakt, rivaros. Shkojnë amic? Edhe u fut në këshill edhe ka insistu që Isa Buletini mos më varros në buletin. E për çka do thotë edhe Ramush Haradinaj si kryeministër e ka pranuar. Se ka pas mandet tani edhe diskutime që kanë shkuar në zyre ka thonë. A thua pse mi se dashur? Se ky e shpjegon, po e pyes juve, e nëse ndoshta më shkruani para se më thon Faton Peci. Pse ka dash me bo këta Hashim Thaçi, edhe Ramush Haradinaj që ka pranuar? Për çfarë arsye? A volmës kanë ditë në sen ata që jatë pjesë po do në me adhon Rankoviqit, si shtoj kja i Sërbis nga ka folë Rankoviqit, betur për mloft, dhe ki Mitrovicën Veriore nga ka folë Mitrovica. Litë këja dhe ke 17 fshota du të me ja folë, sikur me kon 17 kokra Qibrite. A dhe ke ja folëm se sen kontonë dhe to. Ja miq, këta tash dalin 2026 edhe kërkojnë vota popullit. Populli jemi dashur. Këto gjëra do të më ndëgju njëri. Këto janë reale. Jeni kërkonim, nëse si besoni Faton Pecit, kërkoni tjetër arkiv, i gjoni krejt. Unë i gjeta krejt.
Mas jenë të gjova prom këtë arkiv të një televizion, s'po du me për menamnin, se po në denoncojnë, kështu që e ajo i gjone, nësë i intereson. E pasë me votu, pasë me shkutu këtia, e në kërkoni këto misë të dashër, jo juve misë të dashër, po votuzve kom të letë kësët për të kësë, a kësë. Edhe atëre je për një votën ku të dënë. Për mu, unë s'kom kur gjë, asë një partije në kom kur gjë kondër. Kundër asë një njerin këtë tokë në Kosovë s'kom kur gjë. Për mu, jo në kretë njësaj. Po flasëm si politikana. Kër je puna si politikana, këtu tani o diçka tjetër, këtu tani ndryshon. Se unë e du një politikan, që qaj politikan menon për mu. Unë e du një politikan, që qaj politikan menon për Kosovë. Unë e du një politikan, që qaj menon për thmitë Kosovës. Unë e du një politikan në bitë gjitha, që menon për të ardhmen e Kosovës. E jo për të ardhmen e gjepave, tyne. Shkujna mi se ko alo, është interesant. Interesant dhe po thomë në thojza, se mjerim që ka ndash me bokta. Realizohet një proces të rivarrimit të tjetër, largoj eshnat e isa buletinit dhe i buletini. Arsyeja ka qenë e qartë, për shkak se në atë projektin për revidimin e kufive ka qenë ndarja e Mitrovicës e buletini ka pas me met në Serbi. A, pra mi se dashë, këtu i prita. Kjo ishte ajo mi se dashë që jo thash shumë një pak më herë, nashta e dini edhe jo. Po kjo s'ka logjik, derisa thot, mi nxirr eshrat pe vore, në buletin, mi që dikon tjetër, mi rivaros përsëri dikon tjetër, kjo do të thot që këta ato thika pas kanë ekzistuar. Albin Kurti është gjeni, o babloka. O Zotë e rujt popullin e Kosovës, e Zotë e rujt Albin Kurti për kuna për veni. Kur t'ja përmene me Albin Kurti, me të vërtet do të më lkun për veni. Na ka që ujlëm i Zotë, një melache, një gjeni. E jo me dalë me shah me ofendue, papigari hak. Nuk është kjo që bën tregti, nuk është kjo që fol Çakora, nuk është kjo që fol Mitrovica. E o populli i dashur. Shkojna. Që këtë trashëgimia e ndarjes, ku është leju kontrabanda, krimi, referendumi, zgjedhjet, dinari, tabelat, funksionimi institucioneve paralele, edhe mos pagesat në sistemin e energjisë elektrike. Kretë që to me që ka i përmeni Faton Peci, kretë këto si konvenon opozitës. A të një pse? Se bizniset i kanë pos bashkë. Edhe Albini, rap, këtu është probleme misë të dashër. Ja pse së lujnë Albin Kurtin. Kjo është një, e dytë është konfiskimi i pasurisë pa justifikueshme. Këtu janë ato që ja kanë frikën Albin Kurtit. Amo s'ka ku shkojnë. Ju ka orë funi. Që shtoj ka ju humoristi, unë e kam orë të për me ja kalzu venin, se unë pe bi pak ma shkurt, me ja kalzu venin, se cilët ku ka. Shkojnë amiq? Ku jënë përfshi edhe shumë veprimtarit e tjera, i është kundërvu Albin Kurti me qeverinë e tij, edhe duke eliminu krejt që to zeza, edhe ka rritë që 17% të teritorit Kosovës me e shliru me një hero afërim bunjakun. Bravo. Tash, angazhimi opozitës edhe aleatëve të saj ka në një pozicion të tillë në të cilën vlerësohet që nuk është problem lista sërbska, po është problem Albin Kurti. Si komenton? Këto që thash pak më herët, LDK-ja thotë se kam problemin e listës sërbe. Se ki problem ta besoj vallahi. Se biznisi, nuk e ki problem. Albin Kurtin po, se kë rap me këta biznis nuk ka. Mire keni. Po për këtë arsyeni ku jeni? Jam ka tregu populli venin. A dhe ku që jam ka tregu, që kam ja tregu me 7 qershor. Si për dhe kësë, cili dhe kësë e akë. Shkojnë amiq? Skandaloze, deklarat ma skandaloze, une nuk kom dëgju kur prej kohëve të fundit për eksponentëve të skenës politike. Qore ja unë shra zavit, në qërë. Me zonin Bajrami, sa kam qenë LDK, nuk kom pas në i komunikim, po mu ka dur prej në një fazë ma hershme prej aty në zonë. Kur ka njeri kultura, beshe,
Gjithë të fjallë këqia i ka thonë që mu se më intereson dëmë të Kosovës, se më intereson Serbia, po më intereson Albin Kurti, edhe këtë zotërio, Faton Pesi, që është më i shumë, prap nuk e ofendon, prap nuk fol fjallë këqia për to. Bravo, respekt që ashtu duhet. Onave që mundet me pas një dos të racionalitetin politik, po nuk muna me kuptu as me besu që ka shtyri ato me bo një deklarat as skandaluze, po duket si Këtë pyetje e kemë tonë, Faton Pesi. Me të vërtet, se një njëri që ka pak gjak shqiptare, njëri që e don pak Kosovën, njëri që e don pak popullin e vetë, nuk më një thot të fjallë, që a ka thonë ajo. Sa do i kes me konë Albin Kurti? Sa do i portën me konë Albin Kurti? Po thëmë thojja se ajë se këto nuk vjen këtë shkallë heqë, nuk e du bi thonë këto fjallë. Me bo matë mirë liqën sërbe se Albin Kurti. Shkore me që? ka ardhë kështu prej fundit barku që të populli ka do lepri edhe ka thonë krejt ato që ka presionon opozita. Për neve për thoi nuk është problem. Prej fundit barku që ka do lepri për thot. S'ka faj për besë në ka faj. Lista srpska nën kupton që ajo do thot evazion, nën kupton kontraband, nën kupton dinar, nën kupton blokad, nën kupton që shqiptarët e pas të privume, të drejtat elementare, të lirisë lëvizjes, të qasjes në prunë, të bërit biznes edhe të gjitha çështjeve. Tash që kjo... A për dhe gjonoj i kvete Bajrami, qka do me thonë? Ky ish partijaki juj, ish kolegu juj. Ky e don Kosovën, ky e don Mitrovicën, po ky e don edhe Albinin. Por ky nuk të rrejnë ty, se ti nuk e don edhe ti e ofendon edhe ti e shon këtë popullin e Kosovës. Se për neve është ofendim në nënçmim me thonë ato fjallë që e ke thonë. Dy trashëgimi, kjo që e kam leju, e ka leju këtë realitet në veri, edhe qeveria e Kurtit, që e ka ndryshu për 180 shkallë kretë rrjedhe në pjesën veriore. Unë po thëmë që Grida Duma o dasht në arë për Shqipëri e më nga tërgu se cilë është realitetin veri. A thume mi që dashër, ku jenë konë gazetarë tonë Amoni e Kofë shkrumin komente? Ku jenë konë mi gazetarë tonë që kur si ndalë me përmen, me folë këtë, me debatu këtë temë? Do të parë për Shqipërisë, Gruda Dima, edhe me javë qelë sytë popullit Kosovës. Jo popullit, të më falni, gazetaristë Kosovës. Bravo Duma, respekt i madh për ty. Fidan, po Imani ka pas d'akordim që mja dhon 50% në menaxhim Serbisë. Gane? Që ka ma të rëndësishëm resurs në Kosovë se so Imani. Qysh funksionon për... Kush ka bu këtë ujdi? LDK PDK. Shku më shpit bardh hinën, ja ka i të mnonën, po, Imona, po mëre, mërë së sakale. Kena bëdh. A më se çfarë do me i bon Kosovës 5 pare që ka dhonë asë një. E që ta dalin lipin vot në popull tash. Unë me të vërtet asë i kuptoj votu se PDK-s, asë LDK-s, asë të AFK-s. Me gjithë këtë mjerim që e ka mbo që i po spjegohet në për televizione. Me fakte, jo pa fakte. Që shpifi ka sa dush. Po shpifjet, unë mas pari si da nuk i qas vetë. Edhe më që më dhonë vot dikush atyne, bravo e koftë. PDK, LDK, AFK, votus e ju, bravo e koftë. Veç vazhdoni me se mire keni. Shtina po Imani. Ajo është aseti, ma i rëndësishëm pasuria me madhe Kosovës është Imani. Ajo është rikthyen në menaxhim. Do thotë qytetarët sot shkojnë atje të drekojnë, verës shkojnë në freskohen, ne lëvizëm lirshëm edhe prej Mitrovicës dhe prej secilës cep të Republikës së Kosovës. Cepëm cep. Kjo është miq të dashur, cepëm cep me Albin Kurtin. Kurse me PDK, LDK, AK, unë falni, ose me opozitën, cep midis gjys, cep midis gjys. A me Albin Babën cepëm cep Kosova, nuk ka ndarje. O Imani aty është, me shku më la, të natë mirat e Zotit. Mirë të dashër, kjo është e vidje për sot, Zotë i rujtë,
anën botës, ka jeni. Mirë pofshëm, me respekt nga Oslo në Norvegjisë.